Bismillahirrahmanirrahim, të dashur lezer dhe motra, të nderuar besimtar, në emër të muftinisë së bashkisë fetare islame të Tetovës dhe në emrin tim personal, u uroj festën e Kurban Bayramit, duke lutur Allahun fuqiplot që të na pranojë lutjet, flimet dhe kurbanet tonë. Festa e Kurban Bajramit kujton, në rikujton në mënyrën më të mirë mësimet hinore për barazi, drejtësi, unitet, solidaritet, bëmirësi e sakrificë, parime këto që e bëjnë njërzimin të reflektojnë në të mirën dhe në atë që e do kriuesi. Prandaj, leti gëzojmi së bashku kësaj ditet të begatë, duke ju mbetur besnik parimeve të besimit islam që kultivojnë vlera njërzore dhe universale.